lumturia sa mund të duket, sa është çështje e reklamimit faktikisht. Njëna prej telasheve që jënë të shkaktu edhe rrjetet sociale, që njerëz shpeshherë zhgënien nga lumturia, është se njerëz kur bojnë foto dhe i vendosin e për rrjetet sociale, i vendosin fotot e skenave që krijohet për shtypje se ata janë të lumtur. Pa. Edhe nëse ata janë të hangër diku një darkë, e promovojnë të bukurën e jetës së tyre, edhe ta është problematika e tjerve, ose neve që e shohim atë foto, na fitojmë me automatizëm për shtypjen se ata janë për momentin të lumtur dhe janë duke u kënaqur, jo kushtimisht ata janë duke u kënaqur. Domthonë, ajo është thjesht vetëm një sekuencë shumë e vogël e cila nuk është dashur me paraqit në total lumturinë e njeriu. E tregoj një histori, po besoj se ja vlen për opinionin. Një mbret thuhet se ka qenë një ndi. Edhe ka pas gjithçka në jetë. Edhe është fitu për shtypje popullit që kjo është njeriu më i lumtur. Sikur që ne kemi një përshtypje sot se njerëz që dojnë ekranet televizive, prej edhe pe showbiz dhe pe gjitha atyre, ata janë njerëz më të lumtur. Qështu kënë pakten përshtypje, po në fakt ta i s'ka qeni lumtur, edhe një dit i kam ledhë kretë mendimtartë. Ka thonë ju lutem, do të më tregoni qështë më boj lumtur. Pse i ka thonë, a si ti lumtur? Ka thonë, nësë jemi lumtur. Ju do të më tregoni qështë më boj lumturin. Një njëri aty në mesin e saj elites, ka qeni meqër. Thotë të unë të regoj, duhet me gjithë këmishën e lumëturisë. Si ta vesh këmishën, është e vjërëne, automatikisht bashkë i lumëtur. Edhe mreti nuk ja ka besu këmishën ndoj asoj suitës ti. Ka dalë vetë me kërku. Fshat mas shati, qytet mas qyteti, këmishë e lumëturisë, ku kanë dëgju që një njëri është i lumëtur, jo është të frua ti dhe i ka thonë, më falë, a bo këmishën? I ka thonë, si jam i lumëtur, nuk kam këmishë lumëturie. Deri sa ka shku një malë. E ga që di njëri të rëndëmët, po jeton një kasolë, po jeton matë muzike me cicërimin e zëjve. I ka thonë, më falë, po më do kërë që ko ke i lumëtur. Ka thonë, po, jam i lumëtur 100%. E, po, ma zhithë kësa historie e gjeta njën e lumëtur. A ki mundësi më madhon këmishën e lumëturis, ta vejsh dhe të bon e lumëtur. Ka thonë, po më vjen keqë. Para një muj dite, ja këmë dhonë këmishën një njëri se ka pos nevoj. E prej asoj dite që ja këmë dhonë ati këmishën, këmë fillu me jetu lumëturin. Shumë interesantë si papër. Dhe më thonë, këmishën e lumëturis duhet të jetë, e jo të mirë.